Ndërkohë që janë përfshirë në një vorbull polemikash në lidhje me supersfidën e SHN-s, Partizani dhe Skënderbeu marrin ndëshkime financiare nga Komisioni i Disiplinës, jo për atë që ndodhi në fushën e Blertë, por në shkallët e stadiumit. Kështu klubi i Kuq është ndëshkuar me gjop prej 200.000 lekësh të reja për sjelljen e gabuar të spektatorëve, por nuk përfundon këtu, pasi përkohësisht ka marrë nga organi i FSHF-s edhe një paralajmërim se në rast përsëritje të kësaj shkelje, masat disiplinore ndaj tij do të përshkallëzohen. Nuk i ka shpëtuar vëmendjes së disiplinës edhe Skënderbeu, që është dënuar me gjop më të vogël, 30.000 lekë të reja për sjelljen e gabuar të spektatorëve korçar që kanë dëmtuar stolat në shkallët e stadiumit. Komisioni i disiplinës është mjaftuar me kaq për ndeshjen e SHN-s, pa marrë ndonjë vendim tjetër në lidhje me episodet në fushën e Blertë. Ndërkohë që përsa i takon kategorisë superiore, objekti i tij është bërë edhe futbollisti i Laçit Kevin Bardhi. Lojtari që u ndëshkua me karton të kuq nga gjyqtari Emir Jonsino në minutat e fundit të ndeshjes me Teutën për një ndërhyrje ndaj Lukić, është dënuar me 5 ndeshje pezullim nga aktiviteti për sjellje të keqe ndaj kundërshtarit. Nuk i kanë shpëtuar disiplinorit edhe protagonistët e Zënkës në ndeshjen Kamza Korabi të kategorisë së parë, me futbollistët Alfred Deljallisi dhe Sokol Mziu, që për goditje ndaj njëri tjetrit janë ndëshkuar me nga 5 ndeshje pezullim secili.